Agroturizm Hani Lex, i vendosur në një zonë breslënse, i rrethuar nga gjelbërimi në fshatin Troshan. Bukuria natyres lidhet me magjinë e gatimeve tradicionale. Restoranti, vend ideal për të kaluar një drekë apo darkë me miqt apo familjen tuaj. Gatime bio të zonës me produkte mishi. Për të gjithë ata që duan të shijojnë më shumë bukuri të kësaj zone. Hani Lex disponon edhe dhoma fjetjeje. Hani Lex, magjia e gatimit. Na kontaktoni në adresat e mëposhtme. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të nderuar televizionistë të televizionit Rëzafa. Jemi si çdo të marrë së bashku në emisionin tim Autochthonous. Të ftuarit e mi sonte janë zoti Alban Sekja, drejtori i zyrës së bujqësisë pranë Bashkisë së Shkodrës. Zoti Sekja, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe administratori i njësisë administrative të Bërticës, zoti Aleksandër Pashuku. Zoti Pashuku, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma, mirë se vjen. Tema që do të diskutojmë sonte ka të bëjë me problemet e bujqësisë, por edhe me problemet e menaxhimit dhe shfrytëzimit të tokave. Dëmet, investimet që janë bërë në mirëmbajtjen e tyre, evitimet e përmbytjeve, por edhe dëmet që vinë nga përmbytjet. Pikërisht me të ftuarit e mi do të diskutojmë rreth këtyre problemeve. Zoti Sekja, në fillim kur keni sapo themi kështu, keni marrë detyrën pas disa muajve që keni marrë detyrën si shefi i zyrës së bujqësisë pranë Bashkisë së Shkodrës pas kalimit të kompetencave edhe nga ministria, keni pas goxha probleme sa i përket inventarizimit të pronës, marrjen e pronës në dorëzim edhe nga pra marrjen e aktit të AMTP-s, siç quhet. Akti marrës së pronës në pronësi. Gjitha këto, në që fazë jemi të sot? Atëherë, me marrjen e funksioneve të reja, që kaluan në Bashkisë Shkodër, lind nevoja për me inventarizu herë fillimisht tokën bujqësore. Trashëgume një mungesë theksuar e dokumentacionit. Kjo konsistohet në harta kadastrale, si që thojmë në libra ngastash, në formular 01, në formular 6, në shumë dokumentacion që kishte të bëjë me tokën bujqësore. Pothuajse njësitë administrative ishin zero, pothuajse në këtë aspekt. Atëherë në lind nevoja fillimisht me siguru këtë dokumentacion primar. Këto, edhe këtë dokumentacion hap mas hapit u siguru këtë dokumentacion. Atëherë në filloi inventarizimi mësenen fizik i tokave bujqësore. Se Bashkia Shkodër me këtë inventar fizik që ka tokave bujqësore, që kanë kënë objekti ligji 7551, arrin rreth në 16.054 hektar tokë bujqësore. A ba këtë inventarizim i tokës bujqësore, ndame si mas çdo fshatit, fshat për fshat, edhe njësi për njësi. Fondi tokës bujqësore, edhe me zonat kadastrale tyne, si që janë zonat kadastrale tokës bujqësore, arë, pemtore, vnesht, ullishte, janë evidentu të gjitha. Atëherë, në mësajnen, është bo evidentimi i tonë fshatnave, dhe më thonë që kanë lënë AMTP, si ato toka bujqësore, është nda sa nda toka bujqësore, dhe ka rezultu toka bujqësore ndame në fshatna. Atëherë, a kriju një regjistër, me tonë e këta dona, kriju një regjistër elektronik i përfituesve të tokës bujqësore.
në shumë mund, ka ka një punë njerëzikonisht kolosale që tamam ja ka vlet. Numri i familjeve të cilët janë pajis ma me të për, biles tani në fund kena arrit hapin, po thuj se edhe përfundojmë komplet të evidentimit të përdoruzve faktik, një hap ma tepër, përdoruzve faktik tokës bujqësore. Ata që sot e posedojnë atë tokë, sot dhe më thane punojnë posedusit faktik. Biles, më anën e evidentimin të këtyne posedusve faktik, jena të po edhe strukturën e mjelljeve të tokës. Shumicën njësive, disa shumicën njësive, na kena evidentu këtë pjesë. Atëherën, nga këj hap, vazhdojmë, ka 3 vite që bashkia vazhdojnë me formalizimin, formalizimin e tokës bujqësore, dhe më thonë me certifikimin. Është një vendim i Këshillit të Ministrave 994, i cili detyron Bashkinë Shkodër, Bashkitë Njësitë e Qeverisë Vendore, që të përcjellin dokumentacionin për certifikimin e gjithë atyre personave që janë pajis me aktet e marrjes tokës në pronësi. Edhe puna ka qenë të jetë e vështirë, edhe vazhdon të jetë e vështirë, mjaft në problematikat e veta ka se certifikimi i tokës bujqësore i hap një rrugë, më mirë me thonë, edhe tregu të shqiplerjes tokës. Se pas të edhe i pje ma poshtë për që shërben këtë tregu i shqiplerjes tokës. Atëherë, deri tash janë, që plasim nga 2015, janë trajtu në Bashkinë Shkodër rrëth 3700 praktika, duket i numër mjafti mall, po janë trajtu 3700 praktika për certifikimin e tokës. Krahas këti aspekti, dhe më thonë certifikimin të atyne që janë pajis me aktet e marrjes tokës pronësi, jemi hala, dhe më thonë, afatet e fundit që pranojmë dokumentacion edhe për një pjesë tjetër të personave të cilët nuk janë pajis me aktet e marrjes tokës në pronësi, ose mund të kenë pas ata në përdorim, ose nuk janë pajis për një arsye ose një tjetër, i familje bujqësore nuk ka pajis fare me akt. Edhe këtu vazhdohet, janë një ligj, që i thëmë që është ligji 171 viti 2015, edhe ligji edhe VKM-ja 253 e 2012, të cilat i japin drejten si ISHNB-ve, i pari ishte për ISHNB-t, nërmarrjet bujqësore, edhe i dyti është për ish kooperativat bujqësore. Për të gjithë ata familje bujqësore të cilat e posejdojnë tokën, kjo është shumë e rëndësishme, një pa në këtë aspekt, që janë vetëm ata familje që e posejdojnë tokën, por për një arsye ose i tjetër nuk janë pajis me aktin e marrjes tokës pronësi. Jo shtesë aktit, por nuk janë pajis fare. Atëherë një procedurë e cila përfundon në fund vitit është shumë e thjeshtë procedura për aplikimet pra nxyrave një nalezë Bashkisë Shkodër. Është një aplikim me certifikat të gjendjes familjare të vitit 1991, 1891 për ish kooperativat bujqësore, masaj në 1891 me ndryshimet 1992 për ish nërmarrjet bujqësore, plan rilevimet e një asaj pronë ose pasunit të cilë posedojnë, dhe aplikojnë pranë zyra me një nalezë. Kjo është si procedurë. Kurse me inventarizimin tokës bujqësore, kena bërë një inventarizim tjetër, se nuk është vetëm toka bujqësore, por në funksion tokave bujqësore janë edhe rrjetet baditëse dhe kulluse. Bashkia e Shkodër ka bërë inventarizimin me funksionet e tyre, se mund të themi i ka marrë si funksion bashkia, ka marrë i kanë kalu funksion bashkisë kanalet e dyta, treta, kulluse dhe baditëse. Është dash me bëjë inventarizim i plot i tyre. Se në shumicën e rasteve nuk ekzistohet e gjurma, e tjerë, po harta, po gjana, venullja e tyne, ka kanë komplete, po që janë marrë bruto, si i thojnë, është dash me evidentu ku janë këto kanale, venullja tyne, veprat e artit edhe shumë gjana tjera, dhe më thënë. Në njësinë administrative të të përditës, ju kur erdhët si administratori asaj njësie, duke qenë se është një zonë fushore, ka mjaft tokë
por edhe tokë shtetërore, të cilat janë ndarë sipas ligjit 7500, cilat kanë qenë ato probleme që banorët kanë vazhduar që t'i bartin nga vit me të cilat ju jeni ndeshur fillimisht si administrator, sa i përket këtij procesi të inventarizimit. Atëherë njësia administrative e Bërdic, ose ish Komuna e Bërdic, ka një sipërfaqe toke bujqësore rreth 2400 hektarë, ose rreth 31 km², me në propocion me përsinjen me Bashkinë e Shkodrës rreth 15% e sipërfaqes tokës bujqësore është në njësinë administrative Bërdic. Norma për frym varion nga 1.8 deri në 2.8 dëlim për banorën në varësi të fshatëve. Problematikat kanë qenë të mbartura në vite, por në momentin që ka marrë detyrën administratorët e njësisë administrative Bërdic, ka dhe në vazhdim duke patur dhe specialistin e bujqësisë pra njësisë administrative Bërdic, interesi banorët nga vit në vit ka filluar domethënë në rritje për certifikimin e pronave të tyre domethënë që janë trajtuar me ligjin 7501. Domethënë çdo vit ne kemi rritje të numrit të fermerëve të cilët vinë në njësinë administrative Bërdic, përgatisin dokumentacionin në bazë të ligjit 7501 dhe ato trajtohen të zgjuar me një nalesë. Domethënë banori ose fermeri nuk e ka të nevojshme të shkojë pranë Bashkisë Shkodër, por përgatit dokumentacionin në njësinë administrative Bërdic, e përcjell nëpërmjet zgjuarjes me nalesë dhe vetëm atëherë kur i vjen përgjigjja pasi shqyrtohet në Bashkinë Shkodër, vetëm atëherë banori shkon e bën aplikimin në zyrën e rrjedhimit pasuri. Domethënë ka shkurtuar procedurën dhe kohën. A ka pas një numër të themi kështu që nuk kanë pas aktin e marrjes së tokës në pronësi? Për fatin e mirë në njësinë administrative Bërdic ka një numër shumë të vogël të cilët nuk kanë pasur aktin e marrjes në tokë në pronësi, domethënë përqindje shumë e vogël në krahasim me njësitë tjera. Domethënë plotësimi i AMTP-ve ka qenë qysh në fillim, domethënë ka qenë pothuajse 95% i plotësuar me AMTP në njësinë administrative Bërdic. Duke qenë se ka pas një reagim të banorëve të cilët u bën një tërheqje, ku ka qenë problemi nga ana ministrit të bujqësisë, ministrit kaluar të bujqësisë, në lidhje me dhënien me qiratë një pjesë toke për 90 e sa viteve. Nuk e di tashmë atje në zonën e Trushit, është pjesë që i takon Bërdicës apo Bashkisë Shkodrit, ta kanë Bashkisë banorët e Trushit ishin ata që shfrytëzojnë ato. Atëherë sa për informacion. Ishte mjaft interesante apo sipërfaqja e tokës e cila pretendojnë ajo është në varësi të Ministrisë së Bujqësisë, ajo ka qenë pa trajtuar me ligjin 7501. Domethënë ne si njësi administrative ne nuk kishim të drejtë të pretendonim, domethënë ligjërisht për atë sipërfaqe të tokët, automatikisht edhe Bashkia e Shkodrës nuk është në jurisdiksionin e Bashkisë Shkodrës sipërfaqe. I takon një pjesë Vaudensit dhe një pjesë ajo është vetëm në varësi të Ministrisë së Bujqësisë. Është me vënimin 45 të vitit 2014, vënimin e Këshillit të Ministrave, këto janë quajtur toka të cilat nuk janë nda për arsye se ata fshatna po nollet një sipërfaqe që është për cilën po diskuton nollet brenda territorit të Bashkisë Vaudensit, por edhe brenda Bashkisë Shkodër ka një fond tillë toket të pandame, e cila është nollet në zonën janë rreth 164 hektarë në zonën e Qasluarzit, të cilat me vëllimin 45 kanë qenë toka të pandame, pasi është e zoruar norma për frym për banorët e fshatnave, se në bazë ligjit 7501 është dhënë fond toket për fshatnat. Edhe nuk ka dashur mu kalu norma për frym më tepër se kooperativa njëjtë. Edhe toka që ka tepru për nga fondi tokës e atij fshatit kanë kalu me vënimin 45 siç thash, 2014 i kanë kalu Ministrisë së Bujqësisë për trajtim, tokat të cilat do vënë në dispozicion o për dhënien me qira o për kthimin e kompensimit fond i kthimit kompensimit pronave. Prandaj nuk janë që mund trajtohen nuk trajtohen absolutisht me ligjin 7501 ato toka. A ka pronë, themi kështu, Bashkia Shkodër pronë publike të veten ose pronë e cila nuk është inventarizuar, pra nuk është marrë, siç është rasti këtyre dy në toka bujqësore
është e zoru plotësisht ndamja e saj. Tokë bujqësore në dispozicion të njësive qeverisë vendore nuk ka fare. Toka bujqësore është nda. Pastaj me problematikat e veda, që ashtu atë janë shqyrtim rast pas rasti, me problematikat e ndamjes, kush ka marrë me një normë, kush ka marrë, janë që shqyrtohen gjithmonë nga Komisioni i vlerësimit titujve të pronësisë pranë prefektit. Por toka në bazë të ligjit atë datë, tokë bosh nuk ka met, domethënë tokë, flasim për tokën bujqësore. Bashkia e Shkodrës nuk disponon tokë bujqësore, që mund da rishtas. Prandaj edhe këto ligjet që kanë dalë për dhënien e akteve të marrjes tokës pronësi dhe BKM-t që i pasojnë ato, kanë dalë për gjithë ato personat që janë posedues tokës bujqësore, se jo se mund të ndajmë tokë se nuk ka tokë, ka marrua jo. Mund ta thoni si është e mundur që gjatë gjithë këtyre viteve ai ka qenë posedues i pronës. Është neglizhenca e tij, mungesa e dashamirësisë së institucioneve, etj. Ka persona të cilët ndoshta kanë edhe 15-20 vite që kanë ndoshta që nga viti 90-92 e kanë tokën në pronësi, pra në përdorim dhe nuk kanë aktin e marrjes pronësisë. Pavarësisht se nda sipas ligjit 7501 dhe një problematike vazhdueshme kjo, për shkak se edhe vetë zyra e bujqësisë në Shkodër, edhe vetë ministria, një nga kushtet për subvencionim fermerëve ishte dokumenti i pronësisë, ose marrja me qira për x vite, që të subvencionojnë. Bashkia, ose themi që territori i Shkodrës, sidomos zona Shkodrës, ka pasur shumë probleme dhe ka pasur numër shumë vogël subvencione nga qeveria, pikërisht duke u penalizuar nga kjo. Nuk ka luajtur edhe mjaft rol ajo problematike subvencioneve, pse te subvencionet mundesh me apliku edhe me aktin e marrjes së tokës pronësi, po ka një certifikum. Po pra se kishin as këtë. Edhe po kanë. Por deri tani në Bashkia e Shkodër ka 400 fiks, 466 aplikime për pajisjen me aktin e marrjes së tokës në pronësi, që kanë apliku pranë Bashkisë Shkodër. Nga një anë ka kanë pjesë, domethënë mos kërkesë ose lënia neglizhenca e fermerëve vetë, nga ana tjetër kanë edhe ligjet të cilat kanë tashkar, domethënë që është bë kjo, që është bë ligji në 2015 doli për ish normal bujqësor, se praktikisht problemet më të mëdha të pajisjes me aktet e marrjes së tokës pronësi kanë qenë për tokat që kanë qenë të ish normalive bujqësore. Nga tokat e kooperativave ka shumë pak, pse tokat e kooperativave bujqësore janë lënë direkt të aktet e marrjes së pronësi, kurse fillimisht për normalet bujqësore allon në fillimet e zbatimit ligjit 7501 allon akti tokës në përdorim. Masaj e akti tokës në përdorim me 1/10/92 u kthy në aktin e marrjes së tokës në pronësi. Edhe nga neglizhenca, nga harresa, nga shumë faktorë të ndryshëm, kanë met një familje po plotsu, po u kthy nga përdorim, po u kthy në pronësi. Por shumica atyne janë në marrje bujqësore, se kooperativat nuk kanë pas akt marrjes tokës në përdorim, kanë kalu direkt në pronësi. Kjo ka nëlla jo. Në njësinë tuaj, ju tha që është një numër shumë i vogël i persona të cilët nuk kanë marrë dokumentin e aktin e marrjes së tokës pronësi, ose që nuk janë certifikuar pronat. Që natyrisht lind edhe gjykimi që pjesa zona Bërdic e shfrytëzon pronën, pra tokën bujqësore, e shfrytëzon mjaft mirë. Këto vitet e fundit si shifet kjo? Sepse ne vazhdimisht jemi me këtë problematikën se këtu në vendin tonë është mjaft e vështirë të investosh, mjaft e vështirë të gjesh treg, etj, por sërish fshatarët nuk kanë nga shkojnë, do ta punojnë tokën. Atëherë në njësinë administrative e Bërdic, e cila përbën nga 6 fshatra,
tre fshatra janë ishte në marrëdhënie bujqësore, domthonë Bërdica Madhe, Bërdica Sipër dhe Bërdica Mesme, ndërsa fshati Trunsh, Maleheve dhe Veltoj kanë qenë ish kooperativa bujqësore. 95% e sipërfaqes së tokës në bujqësore në njësinë administrative e Bërdica e punohet pothuajse plotësisht. Ka një pjesë të cilët kanë edhe familje që kanë emigruar, por i kanë lëshuar domthonë ato sipërfaqe tokë në shku me qira me një kontratë 2-3 vjeçare ose 5 vjeçare. Edhe po të him të shojmë sipërfaqen e tokës, ajo është e mbjellë me rreth 1000 hektar mund të jenë të mbjellur me jongje, për arsye se në njësia administrative Bërdic ka edhe blegtori shumë, domthonë sidomos zona e Trunshit, janë të mbjellur me misër, grur, ka pastaj me edhe pemtari, vreshta, edhe një pjesë ka edhe ullej mbjellur. Pra, banorët e shfrytëzojnë. Banorët e shfrytëzojnë dhe janë shumë punëtorë. Përmendet emigracionin, ka ndikuar emigracioni në rënjën e punimit të tokës? Më thashë e theksove familjet të cilat janë në emigracion, i kanë dhënë, ose ju kanë dhënë të afërmën të tyre, domthonë që i kanë në vendet e tyre, ose i kanë shumë me qira, domthonë ata sipërfaqe të tokës të cilat janë trajtuar me 7.501. Sipërfaqja totale e tokës domthonë është e shfrytëzueshme pothuajse 90%. Nuk ka tokë domthonë që lënë pa shfrytëzuar. Saktë, ja. Po sa i përket Bashkisë së Shkodrës, në territorin e Bashkisë së Shkodrës, toka bujqësore? Toka bujqësore në territorin e Bashkisë së Shkodrës punohet rreth afër 70% të tokës bujqësore. Flasim gjithmonë për tokën bujqësore. Punohet rreth 70% të fondit tokës. Por këtu ka i problematik. Ka çdo familje bujqësore mesatarisht ka 1 deri 1.2 me aktet e marrjes tokës, por si gjithmonë është shumë e fragmentarizuar. Ka 1 deri 1.2 hektar për familje bujqësore. Edhe kjo një mesatarisht jam të folë gjithmonë, është ndamë në 4-5 parcela. Është shumë, mund të jetë një parcel, po e thojmë 1000 metra i vend, 1 kilometër monaj ka 5000 metër, një krah tjetër ka shumë e fragmentarizuar. Shumë e fragmentarizuar. Dakor se kështu i kanë një pjesë e mirë e fshatrave që i kanë trashëgu mund eficiensinë tonë, kështu është tokat, po. Por shumë. Kjo është problematike për bujqësinë. Kjo është shumë problematike për bujqësinë. Por edhe një pjesë e mirë, ty më thash, ka ky 70% i tokave që kultivohen, rreth 60% njillen me foragjere. Pasi zona një pjesë e mallë e zonë Shkodrës, a zonë, si shta dhe administratori, a zonë blegtorale, zona Bërdic, e Dajqit, e Velipojs, zona një pjesë e zonës anës malit, edhe prandaj kultivohen rreth 60% kultura foragjere. Ku futet jongjja, misri, foragjer, misri, kokër dhe foragjerë tjera, rreth afërsisht 8.000 hektarshi. Pjesa tjetër rreth 15%, por gjithmonë zonat afër qytetit. Pjesa zonave të anës malit, Bërdica, Gurizi, Rrethinat, dhe këto millen me perime fushet, me këtu futen të perimet e fushës bostanore, me sera, me edhe postriba, që me perime, edhe me perimet njoma dhe thata, biles, edhe me perimet thata. Pjesa tjetër rreth 10% e kësaj mund t'jenë në pentore, ullishte, ka vreshta, ka lagrume të mjelluna, kurse pastaj pjesa tjetër miellet gruar duhan, pjesa Gurizi, pavarësisht se bim dekorative, që është për hap në mas, të pjesa e Dajqit, por edhe anës malit. Kjo është, si me thonë, si struktur, pjesa o botit, si struktur mjedhjesh, kjo është, dhe me thonë, për Bashkinë Shkodër. Por kjo i penalizon mjaft, dhe me thonë, pjesa e përcilësimit tokave. Se rritë kostën, nuk, dhe me thonë, me punu... Rritë kostën, se ne edhim... Ka shumë gjana, dhe me thonë, edhim se kur është toka lagësht, është shumë e vështirë që të ecësh. Kur është bashkë toka, e punon edhe mjallë me një kulturë. Kurse aty
puno 1000 metra i vend, kam arrit me pa aktet marrjes tokës pronësi, edhe me 9 parcela, 10 parcela, që është një nonsens. Ndoshta kishte 12.000 metra, 9 parcela, 12.000 metra katror tokë, 9 parcela. Kja ishte, prandaj e thash, kjo certifikimi pronës, krijon edhe atë tregun e shitblemjes tokës. Ose të kriju tregun e shitblemjes tokës, bën edhe grupimin e këtyne parcelave. Edhe e bën më të aksesueshme edhe fermerin për me mjall një sasi të madhe, po e thojmë na grunit, jonxhet, çdo gjë për me mjall aty. Atëherë kja rrit, domethënë rritja, pse me këtë kur janë parcelizume kaq shumë, nuk e rrit atë shfrytëzueshmërinë tamam 100% të tyne tokave. Ka nuk nuk po shkrethet e puneja tokë që është 700 metër ose 800 metër. Nuk e shfrytëzon në maksimum atë tokë. E në mbletëson, si i thonë atë pjesë. Masaj në Dakor, këto mënyra parcelizimit, ku është, sepse në qoftë se është nda toka, ja është da një familjes, ato komisionet, pse nuk ja kanë da një familjes, apo thuja... Shiko si ka null, ndarja është bë... Ndarja është bë e komisionit. Po ndarja është bë për një arsye se toka ka kënë atjeren, mos t'ja japim tonë tokën një vend të mirë, po e thojmë na, si e kanë qujt një vend të mirë një familjes, po t'a ndajmë i këtë tokë që është, i këtë blok që është, t'ja japim i fije i këti për i bonitet, se normalisht toka ka bonitetin e vetë. T'i japim atjerë, t'i japim 2 dënëm këtu, 500 metra atje që ja boniteti ma i ulti tokës, ose edhe i kanë parcelizu kështu, jo mi kompensu me sipërfaqe, në varësi të bonitetit mi kompensu me sipërfaqe, por e vepru gabim. Dhe më thonë, i kanë parcelizu, ku janë tokat më atë mirë, mi ullanë edhe këto si tip kompensimit, dhe më thonë. Po mërë 2 dënëm këtu, edhe 500 metra atje ku ashtë toka ma keqe. Edhe kjo ka nulla e fragmentarizimi i tokës. Përmendet që edhe në zonën e Bërticës janë kryesisht, pra toka mbillet me foragjere, për shkak se është një zonë blektorale. Shfrytëzimi i tokës vetëm për një kulturë të mbillash edhe themi kështu, drejtimi i investimeve që ata bëjnë është ai blektoral, pra shfrytëzimi i tokës për të ushqyer kafshët, kryesisht për shkak të tregut që kanë afër me Shkodrën dhe tregtimit të qumshit dhe hapjen e disa baxhove edhe në Bërticë që ekzistojnë, por edhe në Shkodër, po sa i përket mbështetjes këto banor, këto fermer në zonën e Bërticës, a kanë pas mbështetje dhe a kanë ardhur tek njësia administrative për të kërkuar mbështetje, qoftë nga bashkia apo edhe qoftë nga ministria sa i përket subvencioneve, mbështetjeve në konsultimet ndryshme nga ekspertët e fushës. Aktualisht në gjetjen e tregut. Në njësinë administrative Bërticë mund të kemë, është zonë blektorale, mund të jenë rreth 3000 gjellë, në total, rreth 4500 timta, në dele. Dhe për fatin e mirë, në fshatin Trosh ne kemi 2 fabrika cilësore të përpunimit të qumshit, NCI dhe Ervis, të cilit kanë treg, jo vetëm në qarkun e Shkodrës, por edhe në qarqet e tjera. Dhe prodhimet e qumshit e ata i depozitojnë pranë këtyre 2 fabrikave të qumshit. Këto kanë arritë domethënë të thithin gjithë prodhimet e jo vetëm në Bërticë, por ata marrin edhe në njësi tjera administrative. Për sa i përket të financimeve, me që kam unë informacion atjerë ka fermer të cilët kanë një numër të konsideruar të gjellë, domethënë kanë edhe komplekse. Ato janë drejtuar drejtorisë bujqësisë për
aplikime granteve dhe subvencionum për arsye se Bashkia e Shkodër nuk ka mundësi ose bërime financimit për të subvencionuar këto fermerë. Ja, këta i ka ministria, di. Po Se më thënë, sa përfitojnë, a përfitojnë? A kanë përfituar? Përqindja e përfitimit është shumë e vogël. Pavarësisht se ato kanë numrin e gjelle, kanë aplikuar me praktike dhe përfitimet kanë krejt minimale. Këtu në fermerëve. Nga drejtoria e bujqësisë. Unë di fermerë që kanë edhe 50 krerë lopë. Janë 3.000 sa krerë lopë, Një fermerë. Po ka që të imta, rreth 4.000 sa të imta dhe investimet janë shumë aty ka vetëm ose më mirë thonë, aty ka marrë financim vetëm një polari, e cila ka rreth 4.000 krerë, nuk e di të saktë, vetëm ajo ka marrë financim nga Ministria e Bujqësisë. E cila ndodhet në territorin e njësisë administrative Bardhicës. Mungojnë subvencione direkte të fermierit. Sa janë të nevojshme këto, sepse ju keni punuar në drejtorinë e AZBR-s që nga hapja saj, kur u hap AZBR-ja në Shkodër, edhe subvencionet kanë qenë, ka pas një politik drejtimi në mënyrën se si do të drejtohen. Kujtoj atë periudhën e pemtarisë, kur u lanë subvencionet, zona Shërbelse e tjeret, pra për Shërbelen, Ullishte, Arrorët, pra ishin këto dhe problemi është se ne dakord po japim subvencione, i mbështesim me subvencione, mirë, diçka, her pak, her shumë, kujtoj, deri në paktën 2013 subvencione ka qenë mjaft larta, por pastaj erdhën e u reduktuan, por problemi është gjetja e tregut. Ndihma që duhet të jetë, sa rëndësishme është, përveç subvencionit edhe gjetja e tregut. Është mjaft e rëndësishme, ajo që thuti, por subvencionit fillimisht kanë shku direkt për mjelli. Kanë kenë subvencione direkte. Mirë po, atë subvencione për mjelli direkte është si specialist mu shëshnu pse. Përveç kullimi që pa trajtojmë i fije mamër, apo një në pikat kryesore të bujqësisë është pëllujitja. Atëre, këto prolus të cilët mund t'i kenë në vitet e 4-ta, të 5-ta, mund t'i kishin ullishtet, pemtoret, vreshtat, çdo gjë, atëherë u do të mos subvencionu fillimisht me kanë piketa e bume të subvencionet të pas një rjet të shkatërrum, nuk po thamë kena marrë, po thuj se 70% inexistent rjetin Vadicës. 70% inexistent. Atëherë në bima, po ujë nuk rritet. Atëherë në përmendimin tem, atë është me kanë subvencionit e ujtja me pika, të hapja puseve, shpimeve, se ato bimë dojnë ujë. Masanen, krahas asaj, po del përsërit aja që ashtu ti, krijimi i dhomave frigoriferike për grumbullimin e produkteve të tyne. Dhomat frigoriferike është një domosdoshmëri për fermerin. Se ne jena një zonë në Shkodra, si në prodhimet e perimeve edhe në kultura tjera, jena një zonë që dalim ma me vonesë se pjesa e lushnjës të paktën 10 ditë, 2 javë dalim me vonesë nga në treg se ato. Atëherë, kur dalim në treg me prodhimet e para, ato e kanë arrit pikun e tyne, lushnja pjeri. Cilësisht janë më të mira se sa të lushnjës. Janë shumë më të mira. Jo më të mira, po janë shumë më të mira. Unë për vete, deri që dalin zonës tonë, unë nuk i blej për ime. Jo më të mira, po janë shumë më të mira. Janë bio. Por, fillojnë, do të thonë, në momentin që dalin këto tonat, lushnja fillon ose firi, vendet aty, losin me çmim, edhe ulin çmim. Prandaj lind nevoja dhomave frigoriferike për ne. Që mësen me i prodhim, kur fillon piku i prodhimit të fermave tona, të serave, e prodhimeve të furs, fermerët tonë në shumë raste shesin në kosto. Shitja është në kosto. Prandaj në dhomat frigoriferike, edhe biles pat me ta kemi rastin e panajirit, që u ban panajirit për mëllës, që u ba para bashkisë Shkodër,
u baj takime me kryetar, organizoi kryetaria e bashkisë një takim me fermer, edhe biles kryetaria e bashkisë bunë një dispozicion të fermerëve asetet e bashkisë në përgjësi administrative për krijimin e dhomave frigoriferike. Bunë gjitha asetet në dispozicion godinat të bashkisë që ka për me kriju dhoma frigoriferike. Por, këto dhoma frigoriferike ka një farë koste se bashkia nuk mund t'i përballojnë për një ballë dhoma të frigoriferike. Atëherë, një grup fermersh, një grupim fermersh, do mlidhen bashkë për më apliku me subvencionet. Mirë, po të subvencionet për krijimin e dhomave frigoriferike, subvencionet parashikojnë ngritjen e tyne nuk presupozojnë pas ndërtesë, po ngritjen e dhomave frigoriferike nga zerve, nga trulli. Edhe kjo gjë i penalizon. Prandaj duhet me qyrë disa të pakten për këta zonat e nën Shkodrës që janë zona që janë potencialisht rrezikuara nga përmytjet, atëherë duhet me qyrë një mënyrë lehtësimit për këta zona, për me kriju këta dhoma frigoriferike që i këtë prodhim që e marrim për këtyne që thoma është cilësisht jo më i mirë, po shumë më i mirë se prodhimet e jugut. Nuk jam të pa krajinizëm, por është seriozisht shumë më i mirë, të ruhen për i kohë gjatë, që edhe fermeri mos ta shesin në kosto një atë produkt. Ka pas reagimet banorëve në lidhje me shpronësimet që janë bërë për shkak të rrugës që po ndërtohet me Shkodër Velipoj në lidhje me çmimin e asaj toke. Atëherën me fillimin e punës në segmentin nga Harku i Bardicës në rrugës Velipoj, dhe nga kilometri 0 si fillon te Harku i Bardicës dhe në vazhdim, me urdhër të kryetarit të bashkisë është bërë identifikimi i gjithë fermerëve dhe banorëve të cilën prekin nga ky segment rrugët. Është bërë njoftimi i tyre, janë përgatitur dokumentacioni, pranë njësisë administrative Bardicës, është përcjellur nëpërmjet gjyqit finales, janë rreth 120 fermerë të cilët prekin nga ky segment rrugët. Realisht pothuajse 90% e këtyre banorëve i kanë përgatitur dokumentacionet e tyre, brenda kuadrit ligjor, janë përcjellur në Bashki Shkodër dhe në zyrën e rrësimit pasurive. Një pjesë e vogël e tyre janë certifikuar nga zyra e rrësimit pasurisë. Çmimi i tokës në atë segment është me vendëm të Këshillit Ministror. Domethënë janë zonat kadastrore të cilat është me vendëm të Këshillit Ministror dhe çmimi për metër katror të Sa është çmimi për metër katror? Po çmimi është shumë i ulur në krahasim me vlerën e tregut, domethënë që aktualisht unë nuk arrita kuptoj. Ju jeni gjithë zyrtar është vendim qeveri. Ju jeni me profesor. Dakor. Atëherë, ne jetojmë në një sistem kapitalist, ta quaj kështu, ku kemi tregun e lirë. Është tregu që përcakton çmimin. Qofse unë ose administratori ose ju shkojmë në një bankë dhe duhem të hipotekojmë pronën për të marrë një kredi, ata dërgojnë një ekspert që bën vlerësimin e kësaj prone. Se nuk mundet mua qeveria nga zyra në Tiranë të përcaktoj çmimin e pronës time. Çmimin e pronës time e përcakton tregu. Unë mund ta maj metrin katror dhe 100.000 euro, por nuk e ka vlerën 100.000 euro. E ka vlerën atë sa ka, sa përcakton tregu. Këtë nuk arri do të ta kuptoj. Është shumë e saktë, unë nuk arri ta kuptoj. Për çdo zonë. Jo, për çdo zonë kadastrore ka përcaktuar një çmim. Unë e shoh këtë se po diskutojmë, unë e shoh këtë si një mangësi, jo si një mangësi, si një dëshirë e mirë e shqiptarëve, pra gjithë shqiptarëve nga veriu në jug, nga mungesa e investimeve, nga mungesa e diçka e të bukur në vendin e vet, në qytetin e vet kur bëhet një rrugë, dakor, le të bëhet se do më shpronësoj shteti dhe është lënë pothuajse në mirëbesim qeverive, të gjitha qeverive ju është lënë në mirëbesim kjo punë. Por nuk mund të shkoj kështu, nuk mund të kushtoj. Segmenti i rrugës nga Harku i Bardicës deri në kufinë administrativ, ajo pothuajse është 90% domethënë aksi i përfunduar, dhe asnjë banor, domethënë me të dashamirësia si thotë e banorëve, domethënë asnjë banor nuk ka marrë kumësimin e vlerës të absolutisht jo reale, por as çmimin që ka përcaktuar qeveria. Domethënë është kryer si investim, pothuajse 90%, edhe aktualisht asnjë banor nuk është shpronësuar nga ajo sipërfaqe tokët e cila është
e zënë nga ky segment rrugët. Është i domosdoshëm, po. Mirë, ata nuk janë kundërshtim domethënë për investimin e këtij segmentit, por ato ne kemi ankesat e vazhdueshme edhe pranë njësisë administrative Bardhicë që janë mosbesues në sensin pozitiv fjalë se kur, si, sa po vlerësojnë, më kupton. Çish momentin që ka filluar ky investim i ri i këtij segmenti të rrugët. Kemi pasur domethënë ankesat të banorëve edhe gjatë përgatitjes të dokumentacionit, domethënë kanë mosbesues te qeveria. Atëherë, investitorët e qeverisë shqiptare, sikur ta marrim ashtu si po bëjnë ndoshta një krahasim. Qeveria shqiptare vjen shikon sahatet e energjisë elektrike, thot një banor zotnit i ka harxhu kaq debitor x vlerë x kilovat ose vlerë lek. Qeveria shqiptare desht me specifiku gjithë banorët, fermerët, të cilët preket ky segment rrugësh, mi shproncu, atëherë me fillu investimin e rrugës. Domthonë, ai trupin rrugës, ai qeveria shqiptare desht domthonë me dhënë të drejtën e autoritetit rrugor, domthonë shqiptar në varësi ku i kalon ky segment. Procedura e certifikimit a do është bë nga vetë qeveria shqiptare. Procedura e certifikimit këtyre banorëve që preken, se banorët kanë edhe kosto shtesë që të gjithë, se administratorët e din, të gjithë persona që kanë aplikuar kanë bërë plan rilevimet me topograf privat, kanë kriju i kosto shtesë për një që do shpërndsot, ose në akte trashëgimie, kanë pas deklarata notariale, të prindve tyre, ato janë domthonë janë vëllezër motra, domthonë janë procedurë ligjore të cilat kanë kosto pranë noterëve për plotësimin e dokumentacionit, një pjesë. Po thuj se i shkon kosta e njëjtë me dëm shpërblimin. Po thuj se e njëjta kosto shkon me dëm shpërblimin për ata. Unë e di shumë mirë se sa është përcaktuar vlera e çmimit tregut në të shumë zonave të ndryshme në Shkodër, që janë zona ku ne e dim se sa realisht kushton çmimi i trullit, dhe unë them me veten, po jo më, kështu është me këto çmime që përcakton qeveria, është shumë e thjeshtë bësh pronar. Është fare thjesht, çmimet janë qesharake. Ky segment ose në momentin që ka filluar investimi, kërkesa e Bashkisë Shkodër ka qenë në lidhje edhe me kërkesat e banorëve, për arsye se ky segment rrugët ka prishur infrastrukturën e tokës bujqësore, domethënë veprat e ardhit, kanalit Kullusi dhe Vadice, i ka kërkuar edhe një rrugë dytësore paralel me rrugën që të bëhet, për me dhënë akses banorëve që të shkojnë te pronat dhe të marrin prodhimet e tyre. Ky segment rrugët mund ta ketë ndar një sipërfaqe tokë ndoshta përgjysmë, domethënë kalon në të dy anët të rrugës. Edhe nuk e i lën akses të banorëve të një sipërfaqe të një parcele të aksesin për me kalu te pjesa tjetër e parcelës. Janë problemet të dytësore, të cilët kanë lindur si pasojë e ndërtimit të këtij segmenti rrugës. Jo, sepse ne e shohim, në qoftë se vazhdimisht ka qenë problemi i shkurjes, po flasim për rrugën, po në qoftë se ka qenë vazhdimisht problemi i shkurjes në Velipoj, sidomos gjatë sezonit veror, kur është fluksi më i lartë, ka qenë në oraret e mëngjesit dhe në oraren në muzg, kur kafshët lëvizin në rrugë. Dhe nuk kanë rrugë tjetër. Pra, rrugë tjetër nuk kanë. Mos hapja një rrugë dhe sërish futja përmes fshatit trushit, nuk është se ka zgjidh ndonjë gjë ajo rrugë, ose duhet hapet një segment i cili do të krijojë mundësinë e qarkullimit të kafshëve, të fermerëve me mjetet motorike të tyre për të shkuar tek parcelat, sepse kështu është sërish e bllokuar. Nuk kanë përveç kësaj do jetë edhe më rrezikshme sepse rritet burim aksidental dhe rritet shpejtësia. Ju e dini shumë mirë, të gjithë e dim shumë mirë, ku ne të paktën një ose dy net, një herë në 2 net kemi qenë vazhdimisht në zonën, sidomos në segmentin e trushit, në pjesën nga ura Gjolulit e deri tek Mbërdicë të mesme, ku shkak kanë qenë aksidentet me këmbësor, me motora, me bicikleta, me kuaj me karroca, gjatë natës, sepse ka edhe mungesë ndriçimit. Kjo mund të jetë ajo, domthonë nuk janë dëgjesat, kjo mungesa dëgjese publike që nuk e ka bërë me pjesën e komunitetit. Ata i kanë përcaktuar në Tiranë, janë ulur aty, kanë përcaktuar si çmimin e tokës, nuk kanë bërë dëgjese publike, edhe ideja është, domthonë segmenti i rrugës në
pjesa e trunshit, domethënë ajo është burim, ka me ndodhur burimin e aksidentesh dhe ka me hin listin e zgjedhjes të aksidenteve rrugore në Tarmën. Për arsye se aty në periudhën e verës vinë edhe pjesa nga Kosova, nga vendet emigrantet, të cilët kanë një tabelë aty 60 mund të kalojnë 70, mund të jetë 80, nuk e njohin rrugën, nuk njohin infrastrukturën. Është shumë problem. Është shumë problem edhe shto njerëzit në rrugë, kafshët të cilët qarkullojnë në rrugë sepse nuk kanë se ku të lëvizin tjetërkund, edhe gjitha këto ndodhin. Nuk jam këtu në studio për me mendimin personal, po mendimi im personal ka qenë mu shpang pjesë trunshit, sidomos. Ky segment i rrugës, për arsye që aty thoshe herë, trunshi ka numrin më të madh të numrit të gjellëve, të sipërfaqes tokës. Është e njëjta situatë edhe në rrugën e Ansmalit. Gjatë verës, përveç fluksit madh automjeteve, shtëpit janë afër, rreziku edhe nga vetë banorët në burim aksidentesh, edhe sepse janë shtëpiat afër, fëmijët do të lëvizin, do të dalin. Kafshët në rrugë është shumë problematik. Duhen dy zgjidhje alternative, duhet alternativa. Bashkia e Shkodrit ka kërkuar, domethënë në pikat ose në kërkesat bazuar në kërkesat e banorëve, i ka kërkuar një mikalim në ndaljet e fshatit Trush, që t'i japin mundësinë ose aksesin e kafshëve dhe mjeteve bujqësore të çarkullojnë në pronat e tyre. Nuk është bërë. Nuk e bërë. I ka bën kërkesën Bashkia e Shkodrit. Folet pak më parë për në lidhje me nevojat që kanë tokat bujqësore, qoftë për kanalet kulluese, qoftë edhe për vaditjen. Toka zona në Shkodrës nuk ka shumë nevojë për vaditje, sa e vaditet gjithmonë se përmbytet. Çdo vit po përmbytet tani, nuk është ndonjë çudi. Përmbytet në dimën dhe në pranverë. Dy herë në vit. Me këtë vit, po e ka nevojë për me këtë vit edhe përveç përmbytjes se këtë vit nolli edhe përmbytja, që erdhi një kohë tepër të vonë, por edhe vaditja se u bë një kohë jo vetëm në Shkodër, po edhe pjesa më e Shkodrës, një kohë jashtëzakonisht gjatë, se më e mend, pa vaditje, pa rreshje e shiut. Shumë e gjatë. Jashtëzakonisht e gjatë, që nuk ka ndodhur për shembull në shumë zona të rrethinave, shterr puset, që kishin me vite puset pa ushter. Problematik janë një herën pjesën e Shkodrës, problematikën kryesore, jo vetëm pjesën e Shkodrës, po gjithë bujqësia, problematikën kryesore, aja bujqësisë fillon nga tekullimi. Po nuk qenë në tokat e kullume, edhe mjelljet fillojnë gjithmonë më vonë, edhe prodhimi del më vonë, edhe dalim aty që thojmë, del gjithmonë prodhimi më vonë se tjertë. Prandaj gjithmonë problematik është kullimi. Tu kanë edhe zona në Shkodrës, tu kanë që është zonë jashtëzakonisht e ekspozuar nga sa metra linear ka, ose sa kilometra linear ka kanalet dyta dhe treta? Kanalet dyta që kanë kaluar në funksion bashkisë, për gjithë bashkinë Shkodër, janë në rreth 730 km kanalet dyta dhe treta. Është një sasi tepër e madhe për bashkinë Shkodër. Janë, kurse vaditse janë rreth 213 km kanalet dyta dhe treta. Por pjesa kullimit, jashtë bujherën ka kanë, kur u morë në 2015 që kaluan si funksion bashkisë, kanalet e dyta dhe treta, si tuitje si të kullimit, njëherë nuk ishin një inventar, thame, si për tokat bujqësore, po ashtu nuk kena pas një inventar të sakt, harta skemash kullimit, harta skemash vaditjes, për zonat saktume se funksionin rreth 5 skema kullimit, në bashkinë Shkodër, është dashur me fillu prej aja me evidentimin e kanaleve, problematikat e tyne, ku i kishin problematikat kanale, si dyta, si treta i herën, gjendja e kanaleve treta nuk ishte ndërhyjë 28 vjet, si ishte ndërhyjë në kanalet treta, su bate fjalë. Kanalet e dyta, një pjesë shumë e vogël ishte ndërhyjë, me aq fuqi sa ka pas në atë kohë bordi i kullimit, i cili ka drejtorinë sot në Lezhë. Bashkia kur mori këtë funksion të kanaleve të dyta, menaxhimin, administrimin e kanaleve të dyta, infrastrukturën e kullimit dhe tuitjes, nuk shigoj as edhe një mjet, as gjën më të vogël nga qeveria qendrore, as edhe një lopat, po t'i thomi kështu,
atëherën u blenin 2 eskalatora fillimisht. Edhe filloi puna, ku ishim emergjenca, filloi herën emergjenca. Janë evidentu fillimisht pikat dhe më thonë nevralgjike nërhymjes emergjente, vitin në 2016. Edhe në 2017 a punu me pikat ku ishte tepër e nevojshme, ku ishin mua tepër pika ofër qendrave të banume, kanale kulluse ofër qendrave të banume. U baj punë nga maji i vitit 2017 e deri në nënor, në fund të nënorit, që u miratu, është bë me mendimin e kësaj një ISDC-s, Elbiz Albanjes, është bë një plan veprimit për menaxhimin e kullimit për gjithë pjesën e Shkodrës, të përfshirë edhe Gurin e Zi. Është bë një plan veprimit për pastrimin e kanaleve kulluse, i cili është unikal në tonë Shqipërinë. Nuk është bë asnjëherë. Me kosto për metër kub, me kosto për hektar, me kanale që do pastrohen, me volume gërmimit, kanal për kanal, vit mas vitit. Është një punë jashtëzakonisht e madhe. Krahas kësaj, që u miratua në Këshill Bashkiak ky plan veprimit, u miratua një rregullore. Nuk kishte për kanale një rregullore, një mënyrë punet, ndërhymjet, një rregull, ne shohim kanalet tash kur thojmë 28 vjet po pastru, kanalet kulluse, ata nuk kishin më bimësi, po bimësia ishte në formë pemësh, në pemë të nalta, problematika tepër të ndryshme, edhe u balli rregullore të cilë u miratua edhe në Këshillin Bashkiak edhe rregullore. Atëherë filloi puna, ka filluar puna në bazë të këtij planit në pastrimin e kanaleve. Deri më sot në Bashkinë Shkodër janë pastruar, thash 2016 edhe fillimi 2017, po deri tani në fund të këtij vitit që pastrohen, arrim nga ky total 730 km kanale kulluse të dyta dhe treta, të pastrohen arrin rreth 218 km kanale kulluse. Por me këtë plan veprimit nuk jena të ndërhy në kanalet veçanta, por me skema komplet. Me skemen, po i thojmë në të trushit, komplet. Pastrim kanalet dyta dhe treta komplet, jo një kanal po, një jo, komplet skemat kemi nisë. Po ashtu, përveç këtyne, kena ndërhy edhe biles vlet përmend edhe vlera investimi deri tash ka kanë rreth 30 milion lekë treja në pastrimin e këtyre kanaleve. Një vlerë mjaft e konsiderueshme në pastrimin e këtyre 218 km, 220 km, po e them na, që deri në fund të këtij vitit. Por një punë e madhe, mjaft e madhe që është bërë, që kanë investim se këta kanalet kulluse janë shërbim pastrimit. Kurse një punë mjaft e madhe ka nisur të bëhet e kanalit Vadice, se krahas kullimit thash edhe Vaditja ka jo impaktin, po është domosdoshmëri për bujqësinë. Nga 213 km kanale kullusës, ata janë do banë beton, ka nevojë për vepra artit, për tumbino, për porta që nuk ekzistojnë fare. Në një vende nuk ke gjurmë si për kanale kulluse, por as për Vadice nuk ekzistojnë gjurmë fare kanaleve Vadice. Atëherë ka ndërhy Bashkia e Shkodër. Ka ndërhy. Për shembull, deri nga 2016 deri në këtë moment që flasim, janë bërë rekonstruksion rreth 48 km kanale Vadice, me porta, me tumbina, me ura, me shumë gjëra tjera që janë bërë, me një vlerë rreth 47 milion lekë treja, një mjaft e konsiderueshme, tani prej buxhetit të bashkisë. Nuk është biles krahas kësaj, janë shpenzuar 5 milion lekë treja vitin e kaluar, që janë bërë komplet projekte teknike për gjithë skemën e Bërdicës,
administratorët din, komplet skemen e kanaleve të Bërdic edhe të Vadice edhe të pjesë Dajqit. Ashtë kërku vazhdimisht. Kena kërku, por zero kanë kënë fondet, nuk mund t'i përballojmë. Në qovë se mundona me gjitha forcat edhe kryetari i bashkisë edhe këshilli bashkiak mundohet me aloku fondet paktën për kullimin, se në 2019 a parashiku blemja dhe 2 ekskavatoreve tjerë. I blerë monetare që i shkon rreth 11 milion lekë treja, riparimi ose rekonstruksioni i këtyre kanaleve Vadice kërkon vlerë tepër të madhe financiare që është e papërballueshme nga Bashkia e Shkodrës. Kena aplikuar disa herësh me projektet bëme nga studio ligjore, edhe studio ligjore me emën, edhe nuk kena marrë asnjë lek për me bërë rekonstruksion rrjetër, se është e përballueshme me fondet e Bashkisë Shkodër, bëmja e këtyre kanaleve Vadice. Biles në vitin e kaluar u vendosin, u banën krahas këtyre, u banën edhe veprartit, mja veprartit. Janë vendos 110 tumbina, se ka përveç kanalet si Kulluse, si Vadice, ka nevojë edhe për veprartit. Janë këto mikalimet, të shku ky parcelizimi i tokës, edhe njerëzit kanë bërë rrugë për me hi, e bllokojnë kanalet, edhe lindë domosdoshmëria e vendosjes tumbinave. Janë bërë ndërtesa, janë bërë shumë gjëra, lind nevoja e vendosjes tumbinave, parametra me shumë gjëra, prandaj Ju në zonën e Bërdices, sa i përket investimeve, jo vetëm në kanalet Vadice, Kulluse e tjerë, sepse janë të domosdoshme, i dim probleme që janë nga përmbytjet, njëherë në fillim tha me jo, po nuk janë hap kanalet Kulluse dhe kanalet e dyta dhe treta, dhe prandaj përmbytemi, po u pa që nuk po përmbytna vetëm për i tyre punëve, po përmbytna për shumë faktorëve, po dëmi është shumë i madh kur shkaktohet një përmbytje. Më pas duhet që të investohet në këto kanale, siç e tha dhe Albani, që tokat kullojnë më herët, të ketë mundësi për investime, për mbjellje, ka nevojë për rrugë, ka nevojë për sistemime kanaleve tjera. Në njësinë administrative Bërdic, sa jeni i kënaqur ju si administrator sa i përket investimeve deri tani, ose cilat kanë qenë investimet? Se je i kënaqur do thush, je i kënaqur po nejse. Atëherë duke krahasuar aktualisht po punohet biles në Bërdic. Aktualisht ne si tha dhe drejtori, ne kemi bërë një plan veprimi, aktualisht ne po punojmë në fshatin Tronsh, aty ku ka qenë përmbytjet e vitit kaluar më të theksuar, janë rreth 16 km kanale të treta dhe 4 km kanale të dyta. Po punojmë me 2 mjete, me 2 ekskavatorë të Bashkisë Shkodër. Këtu përfitojnë rreth 600 hektar tokë, domethënë nga ky sistemimi dhe pastrimi i kanaleve të treta dhe të dyta, janë rreth 50 familje, të cilat në vitin e kaluar kanë qenë të përmbytura ose kanë qenë në zonën e përmbytur, në krajin e djathtë të rrugës Tronsh, domethënë që shkon për Melipoj. Me marrjen e mandatit të kryetarës së bashkisë, ka marrë të gjitha rastet emergjente, të cilët kanë qenë për kanalet Kulluse. Unë du të specifikoj në fshatin Bërdice Sipër janë bërë investime në lagjen Gjomarkaj dhe në lagjen Xhexhekinëve, të cilët ata janë kanale të cilët kanë pas prurje nga zona kodrinore dhe ka shkaktuar përmbytje jo vetëm të tokës, por të shtëpive të banimit. Dhe investimet e para janë kryer në këto kanale, të cilët kanë dhënë impakt, domthonë edhe në gjatë shiro nuk kanë rrëdituar më, domthonë ato banesë dhe sipërfaqe të tokës të përmbytura. Është investuar në kanalet Kulluse nga harku i Bërdic në Baçallek, dhe unë do të jep thjesht ndoshta si pasojë e këtij hapje të kolektorit kanalit të dytë Kullus në vitin e kaluar kur kanë qenë përmbytjet, në krahasim me para 3 viteve, te harku i Bërdic gjithmonë ka dalur ujë.
dhe ka përmbytur komplet ajo zonë. Për fatën e mirë, buna ka qenë domthonë në nivelin në kotat atyne dhe gjithë ajo sipërfaqe e ujit e cila ka kaluar nga rroga e Brdisë është thithur nga këto kanalet kolluese dhe ka bërë të mundur që vetëm një ditë të rrinë ujë në sipërfaqen e tokës përmbytur. Në krahasim me vitet e tjera që ka qenë me ka 10 ditë 2 javë, derisa është bërë tërheqja e ujit. Janë bërë investime në kanalet vadice, është bërë kjo utreshi, mund të quhet domethënë 4 kilometër, fillon nga fshati Beltoj, Malhebe dhe Bërdice Malla, është bërë në vitin 2017. Këtë vit është bërë në vazhdim i këtij kanalit rreth 2 kilometra nga Bërdica Malla në Bërdicën e Mesme, është kanal kryesor vadic, e cili ka dhënë impakt domethënë dhe mundësinë që uji të shkojë në parcelat e fermerëve. Për sa i përket problemeve me rrjetin e rrugëve në Bërdica, si paraqitet? Me rrjetin e rrugëve. Aktualisht në njësinë administrative Bërdisë është bërë sistemimi dhe asfaltimi dhe ndërçimi, domethënë paralel i rrugës së Gjomarkave, e cila aty mund të kenë përfituar rreth 70 familje, është bërë investimi i parë, është bërë investimi dhe sistemimi i rrugës së Velidanëve dhe ndërçimi komplet i fshatit Bërdicë të Mesme, është bërë asfaltimi i rrugës së Varrezës Beltojës dhe një pjesë e ndërçimit në fshatin Beltoj, është bërë ndërçimi i qendrës së fshatit Tërësh. Aktualisht janë në prokurim një segment rrugët në malësor të mollimit në fshatin Tërësh, në Bërdicë të Malla, në Bërdicë të Sipërme, lagjet Gjergjakinëve, janë lagje ku kanë dënësi të madhe banesësh dhe janë kërkesat e vazhdueshme të komunitetit për arsye se këto akse lidhin edhe rrugën e Velipojës me lagjen. Janë të planifikuar pastaj edhe investime tjera në njësinë administrative Bërdicë. Kjo, investimet e tilla të bërë nga Bashkia e Shkodër ka dhënë impaktin tek banorët të cilët janë të rikthyer taksat të cilët vini paguajnë pranë njësisë administrative. Pra me taksa jeni mirë. Paguajnë taksat. Paguajnë. Paguajnë banorët. Atëherë më dhënë një shembull. Në fillim të vitit kur kam marrë detyrën si administrator, në fund të vitit 2015, mund të kenë rreth 30 familje të cilët kanë paguar detyrimet vendore në njësinë administrative Bërdicë. Sot mund të kenë shkuar rreth 1250 familje. Ka hyrë çdo gjë në sistem. Pra nxyrë Sa familje ka Bërdica? Bërdica mund të ketë rreth 2400 familje. Tendenca e familjeve nga vit në vit, dhe ata e kanë kuptuar që ato taksa të cilët brenda ligjit me vendim të Këshillit Bashkiak paguajnë pra njësisë administrative, jo vetëm Bërdicë, por në të gjitha njësitë, është duke ju rikthyer investimin dhe bën më të besueshëm pranë banorëve. Mu më intereson një diçka. Ju jeni i fushës së bujqësisë, gjithë këta fermerë në territorin e qarkut të Shkodrës, gjithë kjo tokë bujqësore, gjithë ky kapacitet, edhe zona malore, që se ka potenciale të jashtëzakonshme që zhvillohet bujqësia, zhvillohet agroturizmi, zhvillohen në shumë sektor. Sa janë kapacitetet e fermerit të Shkodrës që të ketë mundësi për shfrytëzimin e tokës bujqësore dhe të mund të dahet, themi kështu, i kënaqur. Po s'po them që kapacitetit ta quaj veten biznesmen ai po. Ka kapacitete, por të fillojmë një çik ta prekim edhe atë pjesën të shfrytëzimit të tokës bujqësore. Kapacitetet janë. Tokat që ka Bashkia e Shkodër janë toka tepër të mira, si i thojmë me i bonitet mjaft të mirë. Por është ajo, për shembull, ta shohim nga pjesa që thash rreth 70% e tokës kultivohet. Unë shafi diçka që i këta përmytjet e hermasirshme. Jam të pa një
heket menjet nga toka bujqësore, mos dëshirë për me kultivu këta toka nga fermert. Ashtu tu ba një emigrim drejt qytetit i këtyne fermerve, pse përmyty tokat herë maseret. I ka interesi për mjedhje, për punim të tokave, si që po është dhe në anën e malit, në pjesën e dajqit, një pjesë të mirë të bërdic, i demotivon. Pse ju kryon edhe atë pjesën tjetër që të toka fillojnë knetizimin, që unë kam pa mas përmytjeve, kam pa që kam dalë vetë në terren e kam pa të merë. Fillu kripzimi, moçelizimi i këtyne tokave, të mënë qotet drejt dekurimit, se mille token, se po përfiton diçka edhe përmytu, edhe mos merr asat që ke hellë në tokë, kjo i demoralizoj mjaft. Por, për shfrytëzim ka kapacitete, për shfrytëzim e tokave bujqësore. Ka mjaft kapacitete në Shkodra. Prandaj për promovimin e këtyre kapaciteteve që ka, bashkia është organizu shumë panajire. Ndoshta e keni vrejt panajire për çdo njësi administrative, për promovimin e këtyre produkteve, se ka produkte, Shkodra konkuron me produkte edhe tipike. Çdo zonë ka vlerat e veta, produktet e veta tipike, siç ka ana male që mund të thojmë, ka shegen, ka ullinin, ose edhe velipoja që ka fillu me agrumet, ka në postriba, që të thojmë ka qepen, ka produkte tradicionale që do afirmohen, që kanë të bo panajire edhe në panajire në rang rajonal, por kanë marrë pjesë edhe në panajire në rang kombëtar, që kanë marrë ka produkte. Atëherën, është një pjesë tjetër që Bashkia e Shkodrës i ka vuj vëmendje edhe promovimit të këtyne disa mjaft fermave drejt fermave agroturistike. Në këtë rast janë ka bashkëpunu me një agroturizm Albania edhe me ambasadën e Suedis, edhe janë kriju 2 ferma pilot agroturistike, në që s'ki pas rastin për një në Moriqan të Ahmet Sulejmani atje, edhe një në Ganjoll të Dionis Marku, janë kriju 2 ferma model, që drejt përveç prodhimit bujqësor, por edhe drejt agroturizmit, mi drejtu fermer drejt agroturizmit. Këtu lot një rol të madh, se thash, ka kapacitete mjaft Shkodra. Edhe fermer shkodran janë punëtorë. Por këtu ka të bëja që dalim edhe i herë tjetër te pjesa e rritjes subvencioneve. Dhe shtimi i gamës, shtimi i gamës drejt produkteve, subvencion drejt produkteve tradicionale të Shkodrës. Drejt produkteve. Pse për shembull, po marrim një rast për shegën. Shega ka i kërkesë të jashtëzakonshme, shega e Shkodrës ka një kërkesë të jashtëzakonshme, jo vetëm tregun shqiptar, që me prodhimet e sotshme nuk e mulon tregun shqiptar, por ka i kërkesë të jashtëzakonshme edhe në tregun ndërkombëtar. Dhe nuk i mulojmë. Sa shega vjen nga zonat në kufi, nga pjesa e Ulqinit. Gjitha nga ne i vinë, se s'ke shega këtu. Vjen se s'ka shega, nuk ka shega këtu, prandaj atëherë qeveria duhet me lujt një politik me subvencionu këtë zona, ku janë zona tipike të bamjes shegës, që kultivohet kjo shegë. Unë e blej shegën e Ulqinit, llogarit tash. Por, atëherë këtu luhet politika me subvencionu, mi orientu drejt i tregut, ose ullini, ose subvencionim edhe tek qepa, që është tradicionale drishtit, por edhe mi kriju edhe një hapësinë edhe kultivuzëve të guritëzi, atyre që kultivojnë duhanin, mi kultivu, mi gjetë tregun, mi orientu drejt tregut. Të janë disa, se potenciale ka sot du Shkodra, ka potenciale, se me ndryshime klimaterike, është ba edhe pjesa, po thuj se gjithë pjesa Velipojës, është i zonë mjaft e pranueshëm për kultivimin e agrumeve.
si pjesë e ulqinit. Prandaj thash, këtë një rol, domethënë negativ, kanë luajtur për mytën këtë dekurarimin e njerëzve për Problemi kryesor ka një problemi edhe kosto e lartë sepse është kosto e lartë e punës. fermeri e pagon çmimin e naftë një lloj si çai që e hedh karburant. Ka 1001 probleme, po që janë pesticidet farna, domethënë që do të monitorohen nga janë pa kontrolluar. Këtu vinë farna, fidane, pesticide, janë totalisht, tregu është komplet, tregu i farmacive bujqësorëve komplet jashtë kontrollit. Nuk dihet çfarë fare të vjen, nuk dihet çfarë fidani të vjen, nuk dihet çfarë pesticidesh përdorin fermerët. Atëherë çka ka një nevojë tepër të madhe që kanë fermerët. Kanë edhe marketimin e produkteve. Është marketimi dhe certifikimi se pothuajse nuk tham 100%, po pjesa e madhe, siç e tham edhe në fillim, e produkteve që i prodhohen në zonën e Shkodrës edhe në Shkodrës, janë produkte pothuajse bio. Marketimi i tyne se vinë konkurron një produkt që mund vinë nuk pa marrë vetëm nga pjesa tjetër e Shqipërisë, po edhe nga jashtë. Edhe nga Maqedonia kryesisht janë produktet e Maqedonisë. Markimi i këtyre produkteve lind shumë sidomosdëshmëri. Shumë sidomosdëshmëri që na edhe kur shkojmë blejmë, e kena të identifikuar fermerin i cili shet në Shkodër, edhe kena thjesht të gjendshëm produktin e tij. E kena krejt lehtë për me gjetë produktin e tij. Jo shkojmë blejmë produkte të cilat nuk ja dim as origjinën si nga vinë. Kjo është ai markimi që i duhet se s'bën këtyre produkteve. Por potencialet Shkodra ka të jashtëzakonshme. Aq më tepër ka edhe biomedicinale. Jo vetëm shek, por ka mjaft ullinin, ka perimet e serave, perimet e furs, ka në zonat malore, ka arren, ka lejthin, po marrë fasulen, po marrë, më falë, tipike, fasulen që prodhohet në shal, është i tipike, dhe më thonë që kisha me thonë, ka sa dush, ka shumë vëshmëri. Por duhet këto mbështetjet direkte nga qeveria për këto produkte. Duhet mbështetjet direkte i tham, direkte me subvencionu fermerin. Momentalisht me subvencionu fermerin. Atëherë, krahas fermerit, edhe këto pikat e grumbullimit, që siç e thash në fillim që edhe kryetarja tha ju vend dispozicion fermerëve të gjitha asetet që ka bashkia në përgjithësi administrative, vetëm për krijimin e këtyre pikave. Si që të rritet ajo, mos shesin në kosto, po tu pas zomat frigoriferike, edhe fermeri ka për çfarë punon. E din që do marrë një farë të ardhur në shma tepër për një asaj kur e fut në dhoma frigoriferike. Jo marrë me konkurru në momentin që këtu atu marru tregu, vjen ose mas i marrën prodhimi i furs, vjen e konkurron tjetëri për jashtë me një mall që është cilësia pothuajse as 20% me cilësinë e produktit vendas toni. Edhe kjo është e krijimi i dhoma frigoriferike për magazinimin e tyre. Shpresojmë edhe më konsultu edhe qeveria bën mirë me bën këto ngjeset publike për punën e subvencioneve ku i bën është, po i bën nejse. Siç i bën qeveria, i bën edhe shumë tjerë. Po thuaj se gjitha dëgjesat janë nuk shohin ngjesa publike me bë për këtë aspekte që i djegun direkt fermerëve. Nuk vetëm rajonizimin e përcaktojnë vetë. Shpresojmë që toka fusha, sidomos toka bujqësore të jetë e punuar dhe fermerët të kenë sa më shumë përfitime nga këta, po të kenë edhe mbështetje, gjenë edhe treg sepse produktet janë shumë mirë, është zonë e mrekullueshme. Unë ju falenderoj që gjetet kohë që të vini në emisionin tim Autochthonous. Faleminderit. Të nderuar teleshikuesi, ishim në emisionin tim Autochthonous së bashku me Alban Cekja, drejtorin e zyrës së bujqësisë në Bashkinë e Shkodrës, si dhe administratorin e njësisë administrative Bërdi zotin Aleksandr Pashuku. Natën e mirë, shihemi sërish të martën e ardhshme deri atëherë, miru takofshi.